Mi është më ndërruar që vinë këto treva. I them treva unë se ne, gocave Tiranës, le rritë në Tiranë, na u duk farka si kur kemi shkum, kishim rritë në Elbason. Dikur, jo të shi, farka është bo njështë në Tiranë. Po sigur, që të është bo, farë bo, dole në qafë krabi i ke maronë. Bukur, tani në fakt, kjo zonë, jo, nuk është bërë Tiranë vetëm se janë afruar ndërtimet. Kjo zonë është bërë Tiranë sepse është punuar kaq shumë në infrastrukturë, nga që me të vërtet është qytet. Kështu që dua ta falenderoj në mënyrë krejt veçantë Erionin për këtë gjë. Pa dyshim administratorin. Por dhe gjithë ju, pa mbështetjen e cilëve ne nuk mund të jemi as unë këtu ku jam, as Erioni këtu ku është, as në hajtë ku. Unë besoj vetëm një gjë, më beson një djemën, edhe zonën. Kam thënë një fjalë sot edhe profesorëve të Nisës 13. Me këtë punë që bëjmë, edhe për këtë gjë, për një krasyë të sërrim bashkë, ne jemi një familje. Edhe ju dini se ndërtohet familja. Në mendim, me shpresë brenda, me dashuri të madhe, me bujari për toleruar njëri tjetrin, por edhe me besim. Për ndryshe, është e kohë që e krijojmë familjen. Besojnë i mimit, ju nuk më keni bu në provë, asun s'ju kam bu, po unë e një shok shumë i mirë, ditë jemi një shok shumë i mirë. Edhe jo pse kam 20 vjetë që e bëjtë të punë, po pse jam mimi, pse rritë një familje që është më e madhja, edhe më e drejta, edhe më mëndje hapura, edhe në zemërgjëra, edhe më punëtorja, që quatë Partia Socialiste e Shqipërisë. Do themi batut, bukur, ne kemi shokë mirë, quatë Ilir Gjakolli, kryetari bashkisë Pogradecit. Në 2009 unë ngaroja në qarkun e Korçës, edhe Iliri ishte në vend 12. Edhe ku shkodën e për katune, i thoshin Ilirit, po pse vjen o djallë, ne respekt për ty shumë kemi, po ti i fundit listë, se në atë kohë lista ishte ndryshe nga që është sot sistemi. Edhe thoshte Iliri, po t'japi komandanti urdhër, mbra pa ktheu, dal nga i 12 i pari. Kështu që më pëlqeu dhe shumë ajo që nare tha. Tu nuk ka të bëjë një stenishi. Ti e thujem pragun, ti të regon që je ajo që ke pranuar trish një stenishi sepse merë vota më shumë se sa kolegët e tu. Edhe ke dalë në vend parë automatikisht. Pse do mimi akoma tjetë në parlament? Besoj që kam akoma për dhonë, kam akoma të drejtën morale të tregoj që në politikë ka moral, në politikë ka virtute, edhe në politikë ka njerës, që me ndojnë akoma për njerësit. O shohë, është një ditë speciale, ditë e veçantë, kur të vjen mundësia që të prezentosh motrën tënde si kandidate për deputet. Mimi është motra ime, është motra jonë, është një zonjë nga ato të rallat, që gjithmonë vinë rallë më rallë, në një botë që është përfituruar, në një botë që nuk ka mirënjohje, në një botë që nuk besohet ke puna, në një botë ku themi zakonisht secili për vete Zoti për gjithë, mimi hyn në atë minorancë njerëzish që ka bërë për njerëzit, që ka parë nevojat e tjetrit, që e ka hap telefonin gjithmonë, nëse ka qenë deputete në Pogradec, nëse ka qenë deputete në Kukës, a nëse ka qenë në kryetare bashkisë në Tiranë, nëse ka qenë në asamblen në Lezhë apo në asamblen parlamentare të NATO-s. Unë besoj që njeriu që i ka themelet e tokëzume, që është me këmbë tokë, nuk ndryshon pavarësisht ku shkon të bëj betejë, apo çfarë postesh merr përsipër që të shërbej. Ndaj edhe unë besoj që është një privilegj jashtëzakonshëm. Në një zonë ku realisht kemi punuar kaq shumë, duke filluar nga katunet e Farkës deri tek urbanizimi i lagjes 13, që jemi një komunitet ku kemi dikë që ditë punoj edhe tokë urbane, ditë punoj edhe tokë rurale, edhe tokë fshati dhe tokë krye qytetit. Kështu që unë besoj fort që gjithë skuadra jonë Fark do mbështes mimin, gjithë skuadra jonë Fark do mobilizohet dhe gjithë skuadra jonë Fark do filloj një 40 ditësh sprint komunikimi me njerëzit. Edhe unë besoj që duke filluar nga shpjegimi faktit pse kandidatja jonë është më e mirë, është ndoshta starti më i mirë i një bisede. Një njeri i cili ka qenë 3-4 herë ministër, ishte ministri i drejtësisë i vodhën makinën. Do të thonë një njerëz që nuk run dot makinën e vet, që ja heqin nga dora, një njerëz që u njoft për atë shënimin e famshëm për shkëlzenin. Çfarë Aldo Shkëta, Aldo se di ku bi Farka humbet rrugën në atë
s'është problem Aldo, po është me kuptu kush është Robi Ftillum që vjen nga Partia Socialiste, që ka drejtu qytet edhe shtet, dhe kush janë robët e tjerë që humbasin në rrugën Obor, e që ju vjedhin makinën ke dera ministrisë, turpi madh, apo çunit i tfushës, një njeri që vetingu e nëzori me shkelma nga dera, do të një me ufut me zorë nga dritarja, kështu që si skuadra nuk diskutohet fare, që për Farkën, po dhe për gjithë pjesë të tjera Tiranës, ne kemi skuadrën më të mirë. Skuadrën më të mirë, njerëzve dinjitos, edhe si shtamimit njerëzve që shofin këdo në sy. Si jo vetëm që si kanë borë shkujt, jo vetëm që s'kan hynë detyrime, si këta prokurore, këta gjyqtarë që vetingu dhe spaku i nxjerrin nga dera dun më fut nga dritarja, po jemi krye lart më se ç'a kemi thënë kemi bër. A mund të bëjmë më shumë patjetër? Dhe ky është mandati që ne të bëjmë më shumë. Dhe kënaqësia më e madhe ishte kur me Mimin shkuam në shtëpi e rret, shtëpinë e fundit që mbaruam në të Hamidit që mbaruam në Farg, edhe ku ai tha o shok, tha unë s'kam qenë juve fare, unë vi nga Kuksi, sy kanë votuar një herë, po më bë të shtëpinë më njerëz, një gjë shumë e rëndësishme. Ata që kanë nga 5 vila, edhe kanë nga 9 banjo për 9 mace dhe shkojnë zihen me policët pensionistë të dezhurnit të bashkisë në moshën 65 vjeç, rrihet presidenti me ta, ata s'donin me ja ditë fare më, ai isha gjallë kisha vdekur. Ora më bë të shtëpinë. Më bë të shtëpinë më është një gjë shumë e rëndësishme. Kush ka 5 vila ka ana tjetër e Kodrës këtu, s'do më ja ditë për atë që s'ka se i ngopuri, të pangopurin se kupton dot. Dhe kur ke shtuar pasurinë pandemi, e kur ke shtuar vilat, ti s'do më ja ditë ju prish shtëpia dikujt. Po njeriu i thjesht që ka sot i çati mbi kokë, ka sot një shtëpi më të fortë, më të madhe, që vlen më shumë treg. Po e ka dhënë kryet vendit, në vendin më të lakmuar që është Farka, sigurisht ja di. Kemi bërë 99 shtëpi. Janë 120 tjera në proces. Dhe fakti që shtëpitë para ua kemi bërë fillimisht kryetarëve të PD-s, të çdo fshati, por t'ju treguar që kur voton Partinë Socialiste, ne dhe kundërshtarët i shërbejmë më mirë dhe më shpejt. Pa letë tonëve as diskutohet, po i shërbejmë të gjithëve pajdar në njerëz të nënës edhe të njerëkës. Edhe unë besoj shumë fort këtë mesazh. Edhe pyetja që kemi nga tërmeti, duke qenë se Farka pati shumë shtëpi të vjetra, me drejt, shtëpi që ishin bërë mas lufte, me qerpiç, me kallamishte, me njerëz që në mënyrë artizanale kishin bërë ato shtëpi, ishin vetëm një tërmet larg. Po pyetja është kur bi tërmeti, këtë do që të kesh në kryet punëve të vendit. Njëri që e ngre gjithë shtetin kom, siç bëri Edi Rama për punë minutash, ne ishim edhe në Kino Studio, edhe në Kombinat, edhe në Thuman, edhe në Knet. Apo dikë që flet gjumë deri në orën 11. Kur vjen vaksina, këtë do që të kesh ti? Do një të fortë që i kapin telefonin dhe i thonë, po, jam Edi Rama, po, 2.8 milion jam i, po vetëm se jam Edi Rama, ju do më sillni vaksinat. Se ka dhe kombe shumë të mdhejse ne, që s'kam pa akoma asnjë vaksinë. Kështu që pyetja është çfarë lloj lideri dum, çfarë lloj skuadre dum, dhe çfarë lloj deputeti dum, po dhe çfarë lloj programi dum. Po këtu kemi qenë në Farkë, këtu ka qenë Bart Plaku me PD-n, ishte pushtu gjysma e liçenit. I ra vlera gjithë pronave se DJ plastik dhe ishte këthyrë në landfill gjithë liqeni. Po këtu më kemi qenë. Qa vlere kishte toka atere, qa vlere ka toka sot. Me gjithë investimet që janë bërë, është rritë vlera pronës. Kush është katunarë këtu, den, baba den, i është disa fishu vlera pronës. Si pas investimeve, ku është investu ke liqeni Farkës, është tu aty, ku janë investuar autostradat që kalojnë mese për mes Farkës, si që është unë azamadhe, është tu aty, por në varsit investimeve, edhe të punëve që janë bërë shrit vlera pronës. E sot çdo njeri nga Farkë jeton më mirë. Madje, siç na than me Mimin, dhe ata që janë të ardhur. Se normal më Tirana është e madhe. Dhe fakti që ka filluar të vlej toka në Farkë, sa vlente dikur toka në qendër Tiranës, do thotë që këto investime edhe kundërshtarin ton më të madh e kanë bërë më të pasur vetëm duke nejtë në shtëpi. Vetëm duke nejtë në shtëpi është rit vlera e pronës, aseteve dhe katandisëve. Kështu që miqtë mi, dua që ta mirëprisni Mimin si që keni mikë prit mu, edhe që s'm ka munguar kur dashuria dhe respekti edhe gjithë mbështetja juaj, edhe na duhet që realisht, duke dhënë votën për Mimin, duke dhënë votën për Partinë Socialiste, t'i japim Edi Ramës një super mandat. Një super mandat që të bëj këto punë. Se jemi në luftë, nuk është se jemi në kohë paqe dhe themi, pa hajtë me ta provojmë mirë. Dhe pastaj, këtë provojmë. Se ne e provojmë në Bashkitë Tiranës, dhe ngeli sa atë, 4 vjetë. Mragoja më i Mimi duke thënë, ore më thoni më një shkollë më dhe nuk do flasë më. Po të më thoni që ka bërë lul bashkë një shkollë, ne vetëm këtë shtator do hapim 40 shkolla të reja në Tiranë. 40 shkolla, po tramvaj, se me tramvaj erdhëm këtu në fark, po 40 shkolla do hapim vetëm këtë vit, vetëm këtë vit. Duhet ta vazhdojmë këtë punë. Mim, nuk e di të ka rënë rasti akoma, Farka është i vetmi vend që ne kemi pallat sporti.
Pse? Sepse ekipi voleybollit Çunave ka sjell kupa dhe për herë të parë tham, do t'i çojmë investimet aty nga vijnë rezultatet. Nëse rezultatet në voleyboll na sjell farka, atëherë pse ta hedhim kot investimin, ta çojmë fark? Dhe unë besoj shumë fort që me këtë stil pune, ku qeveria, siç kemi ne Edin edhe Mimin, na ka dhënë një dorë, dhe nëse ambicia jonë ishte për 17 shkolla, qeveria tha, pse 17? Bëjmë 40, i bëjmë gjitha shkollat e tërmetit që sigurohemi që janë këtu për 100 vjet, janë më të mëdhaja, janë edhe çik më të forta, nëse larg qoftë vjen një fatkeqësi tjetër. Ndaj do unë besoj që njerëz që i kemi provu, po e provum në Bashkinë e Tiranës, e provum në Ministrinë e Transporteve. Shkoj vlera rrugës 300 milion më shumë, u zhdukën 300 milion euro dhe biri botës se ju është bërë komshi tani, nga që kapto vilat e gjobave. Po pritur si mund thot burri i rritur më dhën barku dhe shkon 3 vjet në gjykat. Po këtu dhe një fëmijë ke shkolla jone Farkës këtu, po të thot më dhën barku 3 vjet, do ngelin klasë, zysha do i thot, ore, zgjidhe barkun, hajde bëj provimet, si mund t'ikësh. Pra ne këtë lloj shfaqësimi nuk ja falim një fëmijë të vogël. Dhe ndërkohë ky do të bëhet kryeministër dhe thot më dhën barku 3 vjet. Po e provuam se kishim ministër të jashtëm. Firmosi detin me Greqinë dhe u detyrua Partia Socialiste, Partia e Mimit dhe Edi Ramës, të shkonte në gjykatë kushtetuese dhe thoshte, "Çfarë flisni për patriotizëm? Ose si u fal kaprona kështu? Si u fal ka deti kështu?" Dhe ktheu gjykata kushtetuese dhe sot e kemi çuar dhe në Hagë. Normal, ju jeni katun vet. Kur dy fqinj kanë probleme me pronën, shkojnë gjykatë dhe si ta ndaj gjykata ku bie vija pronës, ashtu ndahet. Edhe kombet janë si fqinjet. Shkojnë gjykatë, gjykata kombeve quhet Hagë, shkojnë Hagë dhe aty të ndahet. Kështu që këtë e kemi provuar dhe fali detin. Edhe grekët bashkë me Saliun e duart trokisin teksa ky firmoste tradhin më të madhe të shekullit. Po e kemi provuar në ministrë trendet. E kemi provuar të vriteshin njerëzit 21 janar me plumba në mish shqiptarët në shekullin e ri, po s'ka sens. Me plumba në mish, kemi pasme dhe në protesta. Doni të digjni pemë në vitit 3. Turpë është, po digjini më. Doni të thyni semaforët, po turpë është më se drejton trafikun. Po prapë më rraqë janë, digjini më se i regulojnë prapë. Doni të zjeni me kërpudat artistike, po zjuni më bura që zjeni me kërpudat, rraqë janë. Doni zgjeni me këndin e lodrave, deputet, president që shkoni me pistoleta te këndi lodrave. Po punë e madhe me çik si kalaja e Rozafës, ndërto prish ndërto, hajde më se do ta bëjmë prapë se nuk prish në punë. Po plumba në mish, shqiptarit kurr në botë. Luli ishte në Majtarac. Pra të thot dikush më provoni se s'm keni provu, po jo njoni që sa herë që e provojmë më keq na ka dal. Kështu që miqtë mi, kemi ne kohë për eksperimente. Se po jetonim nga 2000 vjet si dinozaur, do thoshin 1000 vjet bëjmë eksperimente, 1000 vjet jetojmë rehat. Po kaq është jeta. I pat besoj skenat ke ndërtesa bashkisë, presidenti i Republikës. Rrifte një polic që del në pension. Ai del Trifoni del në pension 25 prill. Ditën e zgjedhjeve për rasti. Çohet presidenti i Republikës rreth një pensionist. Domethënë do kthehemi ke dhuna, ke huri dhe ke litari. Se po u kthym aty i bie që ne të pranojmë që shumica shqiptarëve nuk janë ndershëm. Unë besoj shumica janë ndershëm. I bie që shumica shqiptarëve janë dhunshëm. Jo, unë them që shumica janë paqësorë. Unë i bie që themi që shumica e shqiptarëve i zgjidhin punët me sherrë. Unë them që shumica i zgjidh me mirëkuptim. Dhe nëse besojmë që shumica e komunitetit tonë janë njerëz me vlera, po edhe këtu në fark më. Edhe këtu në fark. Gjithë ju themi fëmijëve, mësoni, dili me dhjeta, respektoje tjetrin. Mos bëj sherrë. S'ka nevojë me përdor dhunë ku mund përdorësh arsye. Dhe në qovë se shumica shqiptarëve janë me këto vlera, kështu duhet jetë gjithë shoqëria jonë. Për që na duhet një rrugaçë në kryet shtetit? Një njëri që shkon zihet kapet me dur dhe ngatroi se ishte ke zyra gjithësisë mbrojtës konsumatorit. Për që na duhet dhe pse duhet zaptoj një parti? Këtu në fark, nëse dikush zapton, tokë. A vjen policia? Vjen policia. E mirë, orë dhe ke zaptu tokën e tjetër. Si e zaptoti këtë? Të vjen sot policia dhe shkon kokrë të burgut. Pse ke ky katuni jon, të gjithë janë barabartë, po ca veta janë më të barabartë se të tjerë. A do të thon po ti je politikan mund të zaptosh. Po të kesh parti mund të kapësh pronë mes Tiranës pa pagu, pa kontrat, pa asnjë rregull, pa asnjë respekt. Pa deputet. Kështu që jo vetëm pa deputet, po pa antarë, pa vota. Kështu që pyetja është, duam njerëz që na shërbejnë apo duam njerëz që na dhunojnë? Ajo skena që pam, që rrifej polici nga presidenti i Republikës, kur ishte dezhurn tek zyra e bashkisë,
të Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit dhe Drejtoria Jonë e Burimit Njerëzore. Apo duam njerëz që na shërbejnë, edhe që rrinë të përulur, edhe që e kanë të gjithë vëmendje dhe energjinë se si do kontribuojnë. Edhe unë besoj që ne s'kemi nevojë të hidhemi në të sharrosemi me ta. Pse do sharrosemi me ta? Ne kemi votën, vota është fuqia. Vota është muskuli ynë. Vota është grushti ynë që thotë ne duam një Shqipëri të paqshme, një Shqipëri që punon, një Shqipëri që ka një lider të fortë si Edi Rama, që ka një deputete si Mimi Kodheli, që ka një administrator si Narja, dhe që të gjithë bashkë me të lloj energjie pozitive reflektojnë vlerat e familjeve tona. Nëse kjo është Shqipëria që duam, atëherë unë besoj fort që e kemi në dorë këto 40 ditë që të flasim me të gjithë. Ajo që më pëlqen shumë nga fushata që kemi bërë në Arë dhe kryetar është që ne nuk kemi refuzuar asnjëri, as LSI-s, as PD-s, as PD-ju, sepse për sa kohë që e shohin shtëpinë tonë si shtëpia më e madhe, po dhe më e ndershme politike, bujrum, kjo shtëpi ka vend për të gjithë. Kjo shtëpi ka vend për të gjithë. Po të funksionojmë me këtë mentalitet, do na afrohen gjithmonë më shumë njerëz deri ditën e fundit. Ndaj edhe unë me zi pres që nxjerrin PS-n faqebardh, që nxjerrin Mimin faqebardh, edhe që nxjerrim Edi Ramën faqebardh nga gjithë mbështetja, nga gjithë energjia, nga gjithë investimet që i ka dhënë farkës tonë. Shumë faleminderit gjithëve, edhe juroj shëndet edhe mbarësi në gjithë familjen.